Qëre, qërë më zbesosht i këshu që anë lakon e flamur. Nuk ka. E qyshbe, që atë dëshmur? Anë i beti s'pëm dënë mu. Po gjokën e dëshmurve, be. Folë gjokët të në besë dhe kem njerijin, be. Morja zëtët. E kështo që na, se e kena përjetu, be valoj. Ke që kena përjetu. Jena u atitit, organet vitale, o, për nuk besën, be, nuk besën njerës. Kur janë në rej, kur i ka rej shkau. Janë në organet gjithë. Për shëndetje, si je, si po kalon? Na, më mirë, ushtini, si po kalon? Mirë, faleminderit. A po më tregon çfarë ndjenje sot për pavarësinë e Kosovës? Po valloj këta, çdo shqiptar që jeni në veten shqiptar, do të më pas ndjenja. Por me respektu. E me dosht më të mirën buet që ne ka sill e kena sjell deri këtu, pa mur parasysh çysh te kur ki mësi me dol me respektu tek tjetë sa të jetë toka me njerëz. Se për që në kanë në bob e babgjësh e ato malarës me një i katra gjësh, për që dit i ka nëzër me qina, me shekuj, me përshekuj, te që tu e mës me respektu sëd, zot i ka më në vrava. Pa dyshim, e këshore të qytetin sëd, për shemën, aste një flamur, pa mërë para si që të flamur shka janë, për flamur në kanë tret, në kanë shkrin, në kanë dhorë, në kanë mytë, për që atë flamur që e kemi fitu, pa mërë para si sëd, për shemën, e ke gjithë lirien, i ri. Ti thu son liria kur gjon. Son se se ke përjetu ti. Ti se ke përjetu e kupimi, se kërna që gjenerot e mija, bobe, babgjësh. Atëherë ja din ti. Por që ato, edhe ti, edhe unë, edhe mas neve, du të një përsërit vjetër në fëmija që shtu i mikon. Se e këtën se gjithë mund kam që shtu, adin parojës. E këtu mus më vjen mirë aqë që nuk kobre përgaditje, qërë, qërë më zbesështë i këshu që anë në akon e flamur. Nuk ka. E qyshbe, që atë dëshmur? Ani beti së pëmë dënë mu, për gjokën e dëshmurve, be, folë gjokët të në besë dhe kem njerijin, be, morja zotit. A morra, a nështë apë përmën keqë, turp. Pasha zotin, bacë. Tha që shumë i carinis nuk e kam përjetu luftën, okupimin e këtu. Apo më tregën, qka ke përjetu të, edhe qka më në me? Sa të modhin zët, bacë, pejtë edhe të njëtës, unë jam konë vetë. Edhe ndaq me ditë, jam konë vitë tretë atë kohë të parëj, o konë ditë e premte, kur kanë kërsi dhe mësot atë pikë rishë qëtu, të shkolla ekonomikës, edhe unë jam konë qëtu. Unë mujë me rajtë, se s'kanë mujtë mujtë njoftë atëherë, edhe atëherë edhe me të njoftë, e kanë më shirgujnë, së o konë okupimi sërbë, slavë e shkohë, shka du shtuji, se të ka tretë, të ka shkri, ka posë që kanë punu me ta, shërbimet me ta, e për forëzët. Dy jovë ditë jam konë për shtu për shkullë, për shka për kërgjë, jam konë, tash jam konë, shumë nërmoni që jam konë, turë ma është bon për njerëzve, po ti s'pon vesë, shok drejtore, shok zavendentore, që shë jam konë, ta që shë e konë, ta përmë bezërëm kanë shtinë, s'ku mojtë këpë me mojtë, e ati o deshke me gjithë vete, a është të vërtit, po tash që besë është të vërtit, po ti thash me paskon që aty thash këshenjë, s'ke pas qare kam jam mojtë për turmës, e a tha, del jashtë, dy jovë ditë, unë i për jashtë për shkullë, pa kur, adin, a i kanë pas fakte, se dikush të kash, ka lajmërua, po kuptan, edhe të ka inqizu, po për shembull më e ofert më jemi, për shembull sot nuk e di çam koni për jashtë. Se ti sun ta ngulitin këtë kokën tonë, jam koni jam për jashtë. Absolut. Pse? Se ke përjetu. E në diçka kur ti e pse ti kemi përjetu diçka. E ti kemi përjetu diçka. Çfarë është? Se printon ka dy lufte e kanë përjetu. Po ndoshta edhe ndoshta më më përjetu dy lufte se s'mësh me ditë. Çore, 25 gjatë vetëm mos lirem. E lumiaj që ja dhe peshen, lumiaj i lumi, se së shte thonë, qëre, une nuk jam për me hjek, jo absolut, na për juve, së kur ka thonë, bo bajan për ty, jam të luftu, edhe prindit, edhe ti kemi thonë, prindit, o, virën për ty e kam, o, djallë jam, e me shku për pore, se këtë ven, veç me pun, tash, patriotizmi, o, tash me punu, me që për pora ven, në te, me jesë për pora, qëre, une, për mendimin tem, shka për muj, me e po, që shme thonën, shtylla kryesore këtu është e plagosne, është e dolë në perani. Kush është? Rinia. Pse është shtylla kryesore? Se rinia e odheq ekonomin. Rinia e odheq gjithë shka. Shka pa mashineri të rej, a më në mëhisër përra? O vjetu ka ja, ka dolë. Skurën për ma shemë dhe vetën. Unë te unë për qesë. Unë mashineri e vjetër ja. E rejo e ka. E rinia, orma me fort e botës është. Rinja në shkoj, e i shola me dorë zoti, veç zoti që mund të më najmush një ve menën.
se për ndryshe për qështu. Inderum, 16 vite më parë është pol pavarësia Kosovës, që kam vonë men nga jo ditë, dita e parë? Valoj, ditë me lumë të kur s'ka pas. Si keni festu? Ka pas me plisat bord, qëre une me mujtë, adi me mujtë, nësën e bojtë plisin e bord kanë njerë, e bojtë, adi e kam me rakë. Po pse pikrisë sët nuk e pote? Nuk po hinjan në eqë. Jo, se, jo përshka, se këm dollë për tjetër sen, këm dollë me shku në shpe, edhe më përgadit, po i taku ka dy edhe meta. Se këm dollë shumë herët, në 7 ura këtë për një diska tjetër. Vërë të të ka e ditë, këtë të tregu? Për që gjash, aja këm, për ditë me e lëmë, tërska posme për shqiptarë, kur? Vesh kështë të ranë që me thonë, edhe të së kështë gjënë, qështë me, me thonë, së kështë gjënë, ty këmë të vërë zoti, se vesh zoti që është dy më navro mas mirë i neve. Në po të regoj, që rinia, kur thmija, rinia, nuk është e lëmë, edhe skibe, pari një uaj, skobe, kur zhjonë, vrobat, së ku një mashineria, ke po kërë vjetruat, uaj, që ke pëpi nga burë, se sënë pesha, qashtu, edhe shpija është, pa thmi qashtu është, pa e rinë i bo, e kështu që na, se e kena përjetu, be valoj, ke që kena përjetu, jena uatiti, organet vitale, o, për nuk besën, nuk besën njërës, ku janë në rej, ku i ka rej shkau, edhe në organet gjithë. A përna të regon do një histori nga kjo, ku ke po duke o maltretuar shqiptarën nga serbët? Po i pasha zotin, në në qërë, edhe tjetërën të është për të regaj. Kërë konë të tenisat e 68-ën, nuk e mojme. Në 68-ën jam konë i lindë, po jam konë i vogur, i ri. Por flamoj, janë vro në 68-ën, janë vro edhe në teletenitën, që të pikrish bashkë të treni i të autobus i trenit. Janë vro në Ferizaj, se në shpeti pikajtin jo. Që të janë vro njerës të kanë vro. Kush i ka vro? Shme me ditë, tash po ditë. Edhe po ditë. Edhe, tani më maltretu i kanë morë në burgje, s'ke guzu me full, i e kontin në burg, s'ku në guzu me omet, po në full i drejt, se jo ti me thonja, e kumë si kanë maltretu në burgje? Po në burgje, s'ke ma zi, ato po dolin edhe, kur që kanë maltretu, ata është mas luftës kanë dolin, e ke po kamerat, që këtë gjavit zaricin, e ke po që kanë qitë kamerin, një dita, që që kanë në rej, që kanë më. Tani pe ushtrijës, ushtrija, tani kur kemi shku ushtar, pe i të atë e një, se të këna, o kënë shumë keqë, kanë mytë dhe shqiptarë, po ka vdik për vetë vitë, se o konë, qësh me thonën, shteti Sërbëslav, a e të ka diri, a e qësh ka thonë ka metë, të s'ke guzu me o lupë të matu tje, se për shemën, ka mujtë bëtë shku familja krejtë komplet, se për një njëri s'ka qku pesh, të ka vrosi të jetë, ka morë familjën qoftë, të ka morë, e janë konë, e për që atonë, të e që ditë dhëtë me respektu, e basë, a i që delë, a i që delë. A në dire shumë, knatësi që rakumë. Me nërku, shi, kalju shi të mas mirë. Me festa. Puna e mbor ju prin, e se edhe ju gjithashtu rrim me festa, ka dyshit lirë.